Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërës. Besimtari është pasqyrë për besimtarin. Erdhi te pejgamberi i Zotit një person, shpirtprishur dhe ja tha fjalët më të këqija, kurse pejgamberi alayhis salam ja ktheu ti ke të drejtë. Ndërsa Abu Bekri radiallahu anhu u hodh dhe i tha: si do të ketë të drejtë kur ne dim se kush je ti, o i dërguari i Allahut? Resulullah sallallahu alaihi wasallam i tha: edhe ti ke të drejtë. Abu Bekri radiallahu anhu i habitur i tha: si mund të kemi të drejtë të dy, ja Resulullah? Pejgamberi alayhis salam tha: besimtari është pasqyrë për besimtar. Ky njeri i prishur e pa në mua veten e tij dhe ai në realitet foli për vetveten. Nuk është fajtore pasqyra nëse dikush është i shëmtuar. Kur dikush na thot fjalë të shëmtuara, duhet ta dim se ai po flet për veten e tij dhe duhet të bëjmë durim. Shpirtat e prishur janë si një tenxhere, si një enë që digjet dhe nuk e ndjejnë mëkatin. Ata i urrejnë shpirtat e pastërt sepse janë të prishur. Prandaj besimtari kur flet mirë, kur vepron mirë, kur shikon mirë, dhe shikimet e tyre janë shikime pej urtarësh, besimtarësh të përulur dhe modest. Prandaj besimtari e ka urdhën nga Allahu dhe i dërguari i tij që të flas mirë ose të hesht, që të veproj mirë ose të lutet, që t'i dalë në ndihmë të tjerëve, të ndihmojë të tjerëve dhe të bëj vepra të mira vazhdimisht. Dhe ky është çelësi i suksesit tek njerëzimi. Nëse ne bëjmë vepra bamirëse, inna Allaha ma'al muhsinin, Allahu është pra me bërësit e mirësisë. Andaj bëj mirë se Zoti të dha ty shumë të mira dhe të dha shumë begati e mirësi. Besimtari për besimtarin janë si shtyllë për njëri tjetrin, thot pejgamberi alayhis salam, që mbajnë njëri tjetrin. Po ashtu janë si pasqyrë, ndihmojnë njëri tjetrin në punë të mira dhe ndalojnë nga punët e këqija. Ata janë ummetul khair, pra janë bashkësia e dobishme, bashkësia e punëve të mira. Andaj, nëse don të jesh në këtë bashkësi të punëve të mira, atëherë hyr në turmën e robërve të mirë, hyr në turmën atyre vepruesve që bëjnë vepra me të cilat Zoti është i kënaqur me ne si krijesat e tij.